du me u atërhek vërejtja për disa loja të thmive, disa loja që i luin disa thmi të tonë. A kanë dëgju dikush për lojën PUBG? A? Dhe një majri këtu, a ka? Qatë voglin vete? Qatë PUBG, a i din PUBG? Fortnite-in? A, Fortnite-in se di? A ju të mdojtë, a i diti kush PUBG? Se ju të mdojtë me telefona, shpeshë shohë të lujtë, bajni diçka ati në telefona. Fortnite, Free Fighter që janë, PUBG-a është një lojë që është haram me fe. Edhe në gjitha këto lojat, ka du të të shenjën e dëgjallit me një sy. Është një sy. Dhe të sidomës të PUBG-a, ka rituale që i thirin tritë tonë në shirkë. Dhe pa bo shirk, ai që e lun lojën s'mundet me kalu pita nivelli i partë e i dyte. I kam vënu putat aty, edhe ti për me kalu pita nivelli i partë të i dyte, dush me shku të puti, me i bo ati sejshde, me adhuru atë, me kësi në formën që ai donë që ta kryshtë atë ritual fetar që e kanë ata, e masani ai ty me ta mundësu. Kur të sulmojnë ata tjerë, nëse shkon dhe mshef është mas putit, nuk dhret plumi. Do më dhone, bindin thmijën, se me adhuru putin, ti nuk gjenë kur gjo, a i të rundë dhe me. Stakë fërë Allah. Në disa loja tjera, kini me pa se qabën edhe armatimin i kanë vëndu bashkë si kur ikonë. Qabën e armatimin i kam nuk bashkë si kur ikona. Me tregu se qabja dhe armatimi janë të rezikshme barabar. Në disa lojan, në disa periuda du të me prish a i lojtari qabën. Bashkë qabën e kam bo një godin njëtë në formën e qabës, se kam gjitë emrin qabë, me qëllim, që thmija të mësohën të e prishin qabën. Cëda ishte nga shenjat e kiametit? Për me dalë Mehdiun. A e kujtohet të gjëmat? A? Prisha e qabës. Prisha e qabës. Dhe imësën thmi që normal është me prish qabën. Dhe jaudit për me arë që ki dëgjallin, se jaudit e kanë pengamber dëgjallin, do të tregojnë e ma vonë. Ato e kanë këtë pengamber. Si kur të na është imam Mehdiu që du të me ardhen me sjedhë mirësi të jaudit, dëgjalli të jo besimtar, përgjësi dëgjalli ka me sjenë mirësi për ata. Dhe pa i prish qabën, nuk deli ma Mehdia. Dhe thmite ton, imësen në këtë moral, imësen me vra, mësë me pas mëshirë, i bëjnë agresiv, i bëjnë të mvartë nga këto loja. I bëjnë të mvartë. I shtinë, mu mësu putave t'ju në nështron, të kryjnë adhurime para putave. I mësen me prish qabën, i mësen me vra njerës. Va mësen emrat e armatimeve më të reja. Thmin dëgjon përment armatimin me emra dhe me emra më të reja që na kursi kimi në dëgjun. Që kur si kimi në dëgjumë? Në kina metet e teja dhe të cezeja, që to e di. To thmit merë në kini mi pose, e di në armatimin më tri. Prodhimet më treja dhe me kalibra me gjitha që i mësojnë, thmit dhe të prej moqës kër ato du të më mësu me qenë më shirëshëm, me dasht, ato i mësojnë në urejtje, që këto lojë o vlezër që na ju blim telefona thmive tonë dhe e apmi në dovë. Me paju që atë lojën PUBG. Se qëfar ndalesa shpetare ka. Me pa lojën Free Fighter, me pa lojën Fortnite. Se sa të rezikshme janë për karakterin, për moralin, për ndjenjat, emocionet. E njeriut i madhi me lujt ato loja,
të dalashitet dhe gërësot, e jo më thmija. Thmit i bëjnë agresiv. I më qartin thmit. Dhe i bëjnë të ndjejë normal kur derdhët gjako. E shifni këto industri ekstremiste, radikaliste, se qëfar prodhojnë? Nëse dikush është ekstremist, radikalist, është terrorist, janë pikërisht që këto industri që prodhojnë kësi programe, kësi loja, dhe i plasojnë për thmit, por edhe për të moshumit, dhe të kështu në këtë formë që të jenë publike për të gjithë. E të mos flasmi se aty ka ato ikonat, simbolet e dëgjallit, që të mësot aja të menjësi, kur të ashofe si pozitiv, sa e menjësi ja mundëson, ja letëson disa gjera, të qaj dashurot, të qaj dëgjallit, të qaj njësi, të qaj mashrujë si gënjështare, përgaditin gjenerat, edhe lojën e kanë me prapavi fetare, edhe lojën e kanë me prapavi që njerëzimin me mësu me luftu dhe me derdh gjak. Që ku janë ekstrem, kush janë ekstremist radikalista? Terroristat e vërtet, që fshehen pas i botës virtuale, pas botës online. Që synojnë dhe kanë qëllim të caktum ku dojnë me mëri. Andaj të keni parasysh se këto loja janë haram. Thmit nëse e kam pa tjetër me lujt, në të lujnë loja tjera, ndë njëherë. Edhe pse, gjithë psikologët, pedagogët, thonë, thmit, mos i lini me smartfona, me tablete. Sa më shumë, lidhni me jetën reale. Lenin e ta jetojnë jetën e fëmiris. Ata duhet më mësu me lujt njëri me tjetërin, më udash me njëri me tjetërin. Jo më mësu me gjak, me armatim, me gjak derdhje. Me vrasje, jo vlezër, kjo nuk i përket moshës e këtyre fëmijëve. Fëmija du të njoftohet me natyre, të jetë pozitiv, të manifestojt dashuritet i ambël, i but, i dashër, jo të jetë si që mësën këto loja. Andaj, kujdes, kujdes, kujdes për i zotë zotit, se qëfar ju lomë fëmijëve tonë në duartë të tyre, ju inkurajoj. Kur shkoni të shpia, merni tabletat e thmive dhe të një pavetuar, dhe kontroloni o vlezër, shifni qëfar loja e në të lutë. Lojat që kanë të bëjnë me vrasje dhe gjakderde, mos i lejoni, fshini o vlezër. Mos e kjo ndikon negativisht në moralin dhe besimin e tyre. Dhe këtë do shte vetëm kalimësit me përmend, që t'jemi matë kujdeshëm dhe matë vëmendshëm, sepse i duam të thmi, sepse këta janë ardhëmëria jo, dhe kemi obligim që të ruajmë gjitha format dhe mënyrat e mundshme që i kemi në dispozicion. Zotë na i bekoft e vlatë të tonë, na i ruajt nga çdo e keqe, Allah ju dhashë të mirat e dunjos dhe ahiretit, u elhamdulillahi rabbil alamin.